Shqipëria dhe Serbia kanë potencial për të rritur bashkëpunimin ekonomik. Në një takim të dhomave të tregtisë, ministri i Serbisë së Ekonomisë Goran Knezević shtroi nevojën e një dialogu mes palëve për të dhënë zgjidhje sfidave politiko-ekonomike që ekzistojnë mes dy vendeve aspirante për në Bashkimin Evropian. Projekti i ndërtimit të autostradës së Nishit do të rrisë bashkëpunimin mes dy vendeve. Të ardhmen e shohim në Bashkimin Evropian dhe ky është synimi ynë. Dhe prandaj sfidat politike dhe ato ekonomike do t'i zgjidhim me dialog. Shifrat e eksporteve dhe prania e investitorëve serb në Shqipëri, sipas ministres së Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes Sonila Qato, janë tregues pozitiv i rritjes së bashkëpunimit mes dy vendeve. Kompanitë serbe kanë prani të fortë në Shqipëri, në sektorët e tregut farmaceutik, të shërbimeve të transportit ajror apo të impianteve të trajtimit të ujit. Dhe rrethi i kompanive serbe në vendin ton vijon të rritet. Të dhënat për këtë vit flasin për një rritje të tregtisë me Serbinë. Janë të paktën 40 kompani, të cilat kanë shprehur interes për të investuar në Shqipëri.